Nesër në gazetën Kosova Sot, Monterezoni, skandaloze, si ku ata ndisë kryeqyteti me shembull tipik të mos funksionimit, dembelis dhe kaosit të përgjithshëm. Apo dëshmohet dita ditës se kryetari i zgjedhur Shpendameti është zgjidhja më e gabuar që mund t'i ndodhë një kryeqendre si Prishtina. Alarmante pse deputetët po e mbyllin gojën para monopoleve kriminale të cilat po godasin gjepin e varfër të qytetarit. Ai kanë korruptuar edhe deputetët si edhe çdo institucion në çdo nivel vëllezërit dhe vulli. Pse në vend se qytetarët të gëzojnë lirinë shumë pritur, atyre u azëm frymën sundimtarët e pas luftës. Njesër edhe shtojca tek, legjajnë të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdiqmën Kosova Sot.